Aktualisht në botë janë raportuar shumë pak raste e reinfektimesh me COVID-19 të dokumentuara, të cilat mund të numërohen në gishtat e dy duarve. Pra, deri më sot, risku është krejtësisht minimal, më pak se 1 ndër 3.5 milion raste. Kështu u shpreh në një intervistë për gazetën Fjala mjeku epidemiolog Ilir Ali Mehmeti, I cili tregon se sa të riskuar për të reinfektuar janë qytetarët që kanë kaluar virusin. Gjithashtu mjeku ndalet e Roli që luajnë antitrupat e krijuar tek ta persona, teksa thekson se mekanizmi I imunitetit qelizor është po aq I rëndësishëm në luftën kundër virusit. Antitrupat janë kundërshtues të virusit, pjesë e imunitetit humoral. Formohen në të gjithë personat e ekspozuar ndaj SARS-CoV-2 brenda 3 javësh, duke arritur nivele më të larta tek persona që e kanë kaluar më rënd sëmundjen, dhe bien në mënyrë krejtësisht natyrore dhe të parashikuar pas disa muajsh. Mesatarisht pas 3 deri në 6 muajsh, ata bëhen të pamatshëm nga metodat tona laboratorike aktuale. Mëtej, mjeku Ali Mehmeti analizon virulencën e virusit, e cila sipas tij është më e ulët se në periudhën mars-prill. Virulenca e virusit është më e ulët se në periudhën mars-prill, kur ky virus shkakton të sëmundje të rënda në një përqindje më të lartë pacientësh. Faktikisht, në mars shtroheshin në spital dhe 20% e rasteve aktive, shifër që shkoi në 19% në prill, në më pak se 10% në maj, dhe aktualisht të shtruar në spital janë 3.8% e rasteve aktive, përditësuar në datën 2 tetor 2020. Kjo ulje graduale është rrjedhoje një sërë arsyesh, duke përfshirë, por pa u kufizuar në rritjen e kapaciteteve diagnostikuese, rritjen e kapaciteteve trajtuese, trajtimin më të hershëm, rritjen e ekspertizës mjekësore, rritjen e ndërgjegjësimit dhe të njohurisë nga ana e popullatës, si edhe fenomenet e përshtatjes së virusit me njerëzin. Përsa I përket uljes së temperaturave dhe shtimit të rasteve gjatë periudhës vjeshtë-dimër, epidemiologu thekson se ulja e temperaturave është në disfavor të imunitetit tonë, pasi ai bie me ftohjen e motit, gjë që na bën më të riskuar edhe ndaj patogjenëve të tjerë, jo vetëm ndaj koronavirusit të ri.